Dakor, ne vazhdojmë lidhjet tona të drejtë për drejtë, shkojmë tek Armendi tani. Si ka arritur Armendi në kohë për shkak të trafikut. Besoj që po i dham kohë mjaftueshëm, dhe flasim pak për zgjedhjen e Atë Johani si kryepeshkop i ri i Shqipërisë. Kështu që Armend, po ta japim ty linjën më një herë për të folur pak dhe për të na treguar për profilin e pikërisht të Atë Johanit, që është një moment historik për Shqipërinë. Mirëmëngjes, në fakt ka qenë një ditë shumë e rëndësishme ajo ditës së diel për gjithë besimtarët ortodoks, të cilët zgjodhen kryepeshkopin e ri Atë Johanin, i cili ishte mes kandidaturave më të votuara unanimisht për të qenë ai kreu i katedrales gjithë kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, për të pasuar kështu edhe të ndjerin atë Anastasin, i cili u nda nga jeta të paktën prej 40 ditësh në mos gaboj. Ka patur Miron një dashamirësim, kam parë shumë në rrjetet sociale për sa i përket për zgjedhjes së Atë Johanit. Nga që e njohin apo është vetëm instinkti që tashmë kemi një shqiptar në krye të kishës? Ashtu siç e tha dhe ju, kisha e ortodokse dje kishte një event shumë madh, sepse sipas statutit të kishës, propozimit të Këshillit Kleriko Laik dhe votimit në sinod, u zgjodh fortlumturia e tij kryepeshkopi Johan, që është një kryepeshkop pasardhës i fortlumturisë së tij kryepeshkop Anasat të Ndjerit. Dhe patjetër që zgjedhja e tij është një gëzim, është një përmbushje e gjithë kësaj veprës të ringjalljes së kishës sonë ortodokse, duke filluar që nga vitet 90 deri tani, dhe tregohet më së miri vepra e kryepeshkopit Anastas, i cili erdhi këtu jo për ndërtuar një kishë, si them greke, siç ai akuzohej gjithmonë, por është një kishë që t'i shërbej këtij vendi dhe që vetë vendasit, shtetasit e këtij vendi janë ata që do ta vazhdojnë këtë vepër apostolike të kishës, sepse kisha është trupi i Krishtit, kisha nuk ka nacionalitet, pra nuk është se është shqiptare, duhet të sqarojmë për këtë. Kisha është trupi i Krishtit, por ajo shtrihet si kishë katolike apostolike në kohë dhe në hapësirë, dhe jemi ne tani besimtarët e këtij vendi që vazhdojmë këtë vepër apostolike. Dhe përfaqësuesi i kishës është fortlumturia e tij kryepeshkopi Johan tashti, bashkë me sinodin e shenjtë dhe gjithë klerin dhe popullin e Perëndisë vazhdojmë pra të shërbejmë Perëndis Zotit tonë Jezu Krisht. Kjo pra është një gëzim i madh, por asnjëherë nuk do ta shikojmë në aspektin nacionalist. Është shumë gabim kjo, sepse kisha nuk është nacionale. Duhet të heqim dorë nga këto mendime. Kisha, thash, dhe duhet ta theksojmë këtë, është trupi i Krishtit në kohë dhe në hapësirë. Dhe patjetër që çdo popull thret emrin e Zotit dhe ne thrasim emrin e Zotit Jezu Krisht në kishën që është në Shqipëri. Kanë lexuar pak qytetarët, besimtarët ortodoks padyshim që ndoshta e njohin dhe më shumë fortlumturinë e tij Atë Johanin, por nëse mund ta bëni një përshëndetje të biografisë së tij, duke qenë se nuk është rishta si pjesë e kishës. Fortlumturia e tij si Johani është ose ka lindur në një periudhë të errët ateiste komuniste, 56-ën, kur erdhi pastaj 67-a, dhe ai takonte një periudhë të vështirë të kishës ose kishës së nëndeshme. Do dim se në bazë 67 kisha u shkatruar si institucion. Edhe siç na thuhet dhe në biografinë e tij, ai është pagëzuar fshetas, po, është pagëzuar fshetas, sepse në atë kohë nuk ishte edhe institucion kishtar dhe është pagëzuar nga i ndjeri irësia e tij i Zot Kozma Qirio, i cili ishte një prift që në atë kohë dhe ai shërbente si një prift fshetas, domethënë dhe bënte pagëzime fshetas. Kështu që ai takon kishës së nëndeshme, por tani takon kishës së ringjallur. Pra, u pagëzuar në atë kohë, u rit me besim në një kohë shumë të vështirë, e ruajti besimin, pas viteve 90 ai shkoi në Amerikë, në Boston, studioi në teologji dhe me, si them, shkëlqyshëm, mbahet si nga student më të mirë të universitetit, pastaj ka shkuar për master dhe që në vitin 92 ai ishte bashkëpunëtori i kryepeshkopit Anastas. Po, gati 32 vite ishte nxënës i kryepeshkopit Anastas dhe mësoi nga kryepeshkopi frymën apostolike të kishës, që nuk dallon njerëzit në kuptimin e etnive, e racave, por e do njeriu kudo që ai është, dhe çdo njeri për ne është një ikonë e Perëndisë. Në vitin 98 ai u zgjoll mitropolit i Korçës dhe për kaq vite shërbeu në mitropolinë e Korçës, spikati aty, është njëri erudit, është një njeri i cili është i arsimuar jo vetëm për teologji, por në shumë fusha tjera, është një njeri i letrave, një njeri i cili është
i urtë në mendim dhe patjetër kjo është një gëzim për neve sepse u zgjodh njëri i denjë për të drejtuar kishën që do vazhdoj thash veprën is apostolike të forlumturisë së tij kryepeshkopit Anathas bashkë me anëtarët e tjerë të sinodit. Mund themi se gjithë anëtarët e sinodit janë nxënës të kryepeshkopit dhe por edhe nga mosha dhe nga përvoja Perëndia zgjodhi forlumturin e tij si Joanin, i cili përfaqëson kishën ortodokse atë që falet të Shqipërisë. Tek pjesa e përzgjedhjes së sinodit, pra ndalemi pak te procedurat. Ka qenë vetëm përvoja si kriter bazë për të përzgjedhur si kryepeshkop apo është analizuar dhe diçka tjetër? Patjetër që janë vitet, vitet e shërbimit. Nuk është e lehtë që dikush të bëhet një kryepeshkop. Do me thënë, një njeri e ka vështirë drejtoj një familje, jo drejtoj një kish, patjetër që duhen vite, duhet arsimim, duhet përvoja, duhet kontributit gjitha. Dhe nga të gjitha anëtarët e sinodit me në shtetësisë shqiptare, sepse statuti i kishës thotë që duhet me në shtetësisë shqiptare të zgjidhet kryepeshkopi pasardhës, vetëm forlumturia e si Joani ishte ai që përmbushte gjitha kriteret. Jo se të tjerë nuk përmbushin kriteret, por vitet e këtij të shërbimit dhe përvoja e tij ishte më e madhe se të tjerë dhe kështu detyrimisht ata të gjithë në një mendje votuan për Irsi Joani që ishte përfaqësues i kishës ortodokse atë që fali Shqipërisë.